Pas lajmeve në mediat italiane se partia demokratike italiane ishte shprejur kundur marveshës Itali-Shqipri për refugjatët Afrikan se do të kërkonte të e ashtimin e pësës të Shqipris nga partia socialiste europiane, lajmë që e mohuan më vonë, reagon kërë ministri Rama. A i shkrua në Twitter se pëdoja italiane e konsideron të gabuar marveshën që Shqipria bëri me qeverin italiane në të gjitha pikat dhe si pas Ramos, kjo është këndë vështrimi që të njëtë njëtë një thonë shumë pëdët e së djathës shqiptare të cilat po luftojnë për të drejton e të njëti temër pas ndarjeve të më vonshme. Në respekt të plotë të pëdës italiane, do të doja të përsërisja kënë tim të vetëm për për të ndihmuar Italin në këtë situatë, ku as në Evropë, duket se ka një zidhje që mund të ndahat nga të gjithë, ndoshta nuk është më mira, për sigurisht është minimumi që Shqipria duhet dhe mund të bëjë, shkruan në Rama. A i se nuk do të mundet të marë pjesë në samitin e PSOS në Malaga pas ndodhet në forumin e paches në Parisë, por shprej shpresën se diskutimin bitë që është e në gjithje më të mprejhë të emigracionit do të nëzirë në pa përgjigjet të mirë, konkrete dhe të përbashko që Evropa e pret prej shumë vite shtani.